për drejtësinë e sundimtarit. Kur mbreti është i drejtë, edhe toka lulëson. Kur sundon për drejtësia, edhe qielli si e përshi. Zemra e popullit është pasqyra e mbretit. Kuptimi: udhëheqësi i drejtë është si shi i bekuar që gjallëron gjithë tokën për dashurinë e vërtetë. Dashuria është si zjarri që se fik uji. Zemra që digjet nga dashuria nuk e ndjen as vuajtjen, as kohën. Kuptimi: dashuria shpirtërore është forca që lidh njeriu me Zotin e me të gjitha krijesat. Krenaria dhe përullësia. Mos u mburr për thjeshin, as për pasurinë. Trëndafili lulëzon një ditë, pastaj bie mbi dhe si çdo qetë tjetër. Krenaria është kalimtare. Përullësia është e përhershme, rruga e urtësisë. Ai që flet pak e mendon shumë, ka zemër të mençur. Ndërsa ai që flet shumë e mendon pak, është si era që fryn e s'lën gjuhë. Kuptimi: urtësia gjendet në heshtje, reflektim dhe përullësi, fund i mësimeve. Fjala e Sadiut kam udhëtuar në shumë vende. E kam parë shumë njerëz. Asgjë s'është më e bukur se njeriu që fal. Dhe asgjë më rënd se zemra që mbani natë. Kuptimi: falja është qelësi i paqes dhe lumturisë së shpirtit.